Drejt për drejt me gazetarin Panajot Barka në këto momente për të analizuar gjithë procesin e votimit në Himar, por jo vetëm, gjithashtu fushatën e dy kandidatëve, zoti Gjikuria dhe zoti Tavo. Të përshëndes, zoti Barka. Mirëmbrëma. Përshëndetje dhe nga ana jonë. Koment për procesin e votimit. Më tej ndoshta do të flasim edhe për 6000 qytetarë që nuk mundën të votojnë me kartat e skaduar apo mbi pretendimet e opozitës. Shiko, mendoj se me aq sa mund të ndiqnim nga distanca, kuptohet, zgjedhjet sot në Himar ishin të qeta. Faktikisht prisin që të ndodhin gjëra të ndryshme, por nga ato që pritej nuk ndodhi absolutisht asgjë, kështu që mund të konsiderohen zgjedhjet të qeta, pavarësisht se kishte denoncime të shumta nga ana e opozitës. Por nuk besoj se ato ndikuan në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Kështu që dita sotme ka për Zeu, si thuash, një vijimësi të vështirë në raport me Himarën, me zgjedhjet, me kryesimin e saj, domethënë me zgjedhjen e kryetarit të bashkisë dhe në përgjithësi me gjithë këtë debat dhe luftë që po bëhet për në emër të Himarës për Himarën. Po, zoti Barka, 6000 qytetarë që nuk votuan, e cënojnë procesin e zgjedhjeve në Himar në gjykimin tënd? Shiko, këtu ka ka një problem ose disa probleme bashkarisht. Flasim nga ana e ligjit. Nëse do flasim nga ana e ligjit, do thotë që kushdo që nuk ka një kartë ose një mjet identifikimi, si pas ligjit, nuk mund marrë pjesë në votim. Kush e ka fajin për këtë? Fajin për këtë e ka vetë zgjedhësi dhe faktori dytë e ka, domethënë, janë palët e interesuara, domethënë faktori politik. Dhe faktori politik do të thotë që duhet të kishte marrë masa dhe të sensibilizonte aq më tepër kur thuhet, të paktën nuk dim saktësi, që ish ministri i Brendshëm kishte bërë thirrje që të zgjidhej ky problem. Po. Tani, na pikpamja morale, na pikpamja praktike, nuk kemi dëgjuar që të kishin ardhur 6000 njerëz të cilët kanë mbetur jashtë dyerve të qendrave të votimit dhe nuk votuan dot. Po. Ishin disa dhjetra ose disa qindra. Po, ama si do që tjetë, nëse do të shkonin prapë nuk do votonin. Nuk do votonin, ishte faj, digo, të ndajmë gjëra, jo, pa tjetër, kujt është faj? Faj është timi që nuk kam parë, në gjokë se unë jetës në rrugë, dhe patenta me ka skaduar, do të fajin e ka policë që me zë pa patent, apo fajin e ka mund që si jam interesuar që të rinovoj patentën. Mirë, po është bërë amnisti në zgjedhjet e shkuara, janë lejuar që të votojnë. Në zgjedhjet e shkuara, po, janë bërë për arsye se ndodhi ajo që thash, ishte interesimi të gjitha palëve që të kishte një pjesëmarrje sa më të madhe për votime. Po. Do të thënë, ishte qëllimi sensi politik. Po, po tani pse s'kishte interes, zoti Barka? Nuk veproj, nuk e di pse mund të bëjmë komente të ndryshme mbi këtë bazë. Po, dhe nga ana tjetër, ajo që duhet të thënë që nga e dim ne që ishin këta të opozitës dhe nuk ishin, domethënë, jo, këtë nuk e dim. Ajo që dim, ama ishte ajo që na tha zoti Selibashi, asnjëra palë as tjetra nuk kanë sjellë një kërkesë zyrtare. Tani, e kuptojmë deri diku që ndrimin, e kuptojmë deri diku që ndrimin e majorancës në këtë pikë, po opozita pse s'reagon, po reagon pasi fillon procesi i votimit? Ndoshta kjo gjë duhet komentuar me faktin se opozita gjithmonë është brenda logjikës dhe mënyrës se si sillet opozita, që kërkon të krijojë precedente, të krijojë probleme, që të ketë mundësi të ankohet, domethënë. Po ta gjykojmë nga kjo pikpamje, atëherë do të thotë që opozita në fakt ka pranuar humbjen në rastin konkret. Po të nisemi nga mënyra se sillet opozita në çështje elektorale dhe në qendrimet e saj politike. Por, prandaj them që kjo gjë duhet ka përzyer dhe duhet ka përzyer në aspektin se në rastin konkret nuk ka një tendencë të caktuar politike, për arsye se thash në qoftë se është e vërtet, që besoj është e vërtet, që ish ministri i Brendshëm ka bërë thirrje për sensibilizim për rinovimin e kartave të identitetit, në qoftë se vërtet është aplikuar dhe është zbatuar kjo gjë, atëherë do të thonë ikën dhe bara politike.
por si do që të jetë, të pretendosh a priori se është cënuar një drejt, dhe kjo cënim një drejt e qytetarëve votuesve, se nuk e dim vota së fshet, nuk e dim se çfarë të votojmë, dhe këtë gjë ta përvetësosh për vendin, ne besojmë se nuk qëndron dhe nuk besoj se ndihmon argumentin e opozitës, cili do qoftë ai. Po, zoti Barka, nëse do të bënim një analizë shkurtër të dy kandidatëve, ishin ata të durit për i marëm për problematikat që shfaq ajo? Shiko, atë gjë e vendosin partitë politike që i zgjedhin. Për qytetarët flas, patjetër që vendosin partitë politike, këtë e dim. Për qytetarët ishin kandidatë mirë. Qytetarët u shprehen me një pjesëmarrje pak më të lartë se në zgjedhjet e 14 majit të vitit të kaluar, dhe ata janë që thonë me votën e tyre u pëlqen apo nuk u pëlqen. Kjo gjë, ajo që mua nuk më pëlqen në gjithë këtë situatë, është përpjekja për ta kanalizuar votimin në himar në çështje nacionale dhe nacionaliste. Kjo gjë nuk është aspak për asyje, se në rastin konkret, kjo është akoma më e bukur. Njeri vjen nga Amerika për të votuar në emër të opozitës dhe për krahët jashtëzakonisht shumë nga Partia e Drejtave të Njerëzit, Omonia, por edhe nga Greqia. Tjetri është një minoritar që vjen nga Dropulli, dhe dy janë minoritar, të paktën sipas deklaratave të tyre, janë minoritar, vjen nga Dropulli në Himar. Po. Dhe përkrahët nga opozita. Atëre, aspekti nacionalist në këtë kongres, ku e ka bazën? Unë nuk mund ta kuptoj këtë gjë. Edhe Gjykuria është një minoritar, a vetëm po ta marrë në aspektin lokal, në aspektin himariot. Dhe kjo gjë besoj se kjo na çon shumë kohë mbrapa dhe nuk është një moment që duhet të marr parasysh. Janë të dy ama, zoti Barka, të dy kandidatët kanë marrëdhënie të mira me Greqinë zyrtare. Megjithëse sipas raportimit të gazetarit Edmond Guri, duket se suporti më i madh nga ana e autoriteteve politike sa atje është për zotin Gjykuria. Pse? Nuk duha të komentoj fare, por nuk e kuptoj. Janë zgjidhjet në Himar, ne duhet që të distancojemi sa më shumë, se Himara, bashkia Himarës, se që është kompozuar me ndarjen administrative të 15-ës, ka paksuar shumë elementin minoritar ose grek në Himar. Kjo do të thotë që kur flasim, dhe shikoni, përdoret atje termi Himar, dhe për t'i dhënë sa më shumë pesh elementit helen. Po. Kjo nuk është sakt, dhe aq më tepër që ne miremi kaq shumë se çfarë thot Greqia, çfarë bën Greqia. Greqia ka, jam dakord me ju. Ka peshën e vet, po zgjidhjet ndodhin në Himar. Po, të lutem, zoti Barka. Janë dy kandidat, akoma kandidat, nëse do shohim kush do të jetë fituesi, janë dy kandidatë të cilët kanë origjinë greke, dhe në qoftë se Greqia mban anën e njërit dhe kundërshton anën e tjetrit, atëherë këtu kemi të bëjmë me, se duash, me një disproporcion të cilin e vuan elementi grek në Shqipëri. Po, e kuptova, më pëlqen shumë që u ndalet te kjo pikë. Po, pyetja ime është se duhet analizojmë pak edhe shkak pasojën. Pse ka rënë politika, qoftë pozita, qoftë opozita në këtë batak? Unë besoj se ka interes nga të dyja anët. Unë kam kritikuar, domethënë kam kritikuar në pozicionin im, kuptohet, faktin që ne domethënë në gjithë këtë përplasje që ndodhi me çështjen në Beleri, është fuqizuar jashtëzakonisht shumë nga të dyja palët, por sidomos nga pala shqiptare, elementi nacionalist antigrek. Dhe kjo gjë ka bërë që edhe në Greqi, dhe kjo është gjë shumë e keqe, dhe në Greqi të kultivohet ai elementi nacionalist anti-shqiptar, dhe unë besoj se janë dy kategori që e vuajnë këtë gjë, është në ratë parë minoriteti grek në Shqipëri, dhe në ratë dytë emigrantët shqiptar në Greqi. Kësa gjë nuk i bëhet kujdes, mendoj unë, por mendojmë që dhe gjejmë elementet të cilët ndihmojnë në krijimin e një përplasjes ose dhe në krijimin e një propagande, do thosha, që ndikon, jep, do të thënë, peshë se cilës palë për të kundërshtuar palën tjetër.
Do. Një parashikim kush ka dominancë nga ana e kandidatëve në gjykimin tënd? Shiko, nuk mund të presim në numërimin e votave. Të dy thanë që janë fitues. Nuk kanë çfarë të thonë ndryshe. Por më duket se unë bëra një koment në lidhje me këtë gjë. Fakti që opozita nuk është në pozitat e rastit të Belerit që domethënë e shikonte me një garanci fitoren atëherë dhe nuk nxirrte pretendime se bëheshin shkelje të bën denoncime të ndryshme të tjera. Ndërsa sot pam duke filluar nga Dulia tek edhe pjesarë të tjerë të opozitës, sidomos të Partisë Demokratike, po edhe të Partisë së Lirisë, të cilët kishin një mal me denoncime, tregon që nuk e kanë të sigurt fitore dhe prandaj u kapën pas këtyre pas kësaj taktike, siç e thashun, taktika e vazhdueshme e opozitës që kur shikojnë pamundësi për të fituar, atëherë kapet pas ankesave dhe denoncimeve të ndryshme, jo se ato nuk janë reale, por nuk mund të justifikojnë gjithë procesin. Nuk kam as edhe një gjë, domethënë, fakti që kishte pjesëtar të qeverisë të shtetit. Fakti që kjo që thamë pak më parë që analizuam, por çështjen e skadimit të kartave të identitetit, ose praninë e personave të ndryshëm, të cilët nuk dimë të kujt ishin, por i mori opozita dhe i denoncoi. Këto janë fakte, por a ndikuan këto në votim? Por pse opozita qëndron pikërisht kësaj gjëje? Mendoj unë se ka një rezervë për çështjen e rezultatit dhe prandaj kapet pas këtyre dhe nuk e di në qoftë se opozita, por fakti është që tregoi që nuk artikuloi atë termin e mosnjohjes së opozitës në qoftë se nuk fiton, dhe kjo gjë është gjë pozitive, mendoj. Pra nuk mund të themi asnjë gjë përderisa në momentin që po flasim ka filluar numërimi i votave dhe le të presim deri nesër në mëngjes. Po, të kemi një numërim të votave se faktikisht ndodhi një diçka që deri tani se në çdo votim shkojmë jashtëzakonisht shumë mirë. Domethënë populli voton. Voton qet, pa përplasje, pa grindje, pa asgjë. Të gjitha gjërat fillojnë në procesin e numërimit dhe në çështjen pasaj të ankimimit të rezultatit. Pra jemi në një moment shumë delikat. Momenti numërimit është momenti i cili mbar gjithmonë problematika për arsye se atje përfaqësimi politik është më i hapur, më i drejtë për drejtë dhe interesat politike janë më të përcaktuara. Të presim deri nesër në mëngjes, besoj se do këtë dalë rezultati. Patjetër, zoti Barka, edhe një pyetje të fundit përpara se do të përshëndes, pavarësisht se kush do të jetë fitues, si i parashikon marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë nga tani e tutje? Shiko, unë besoj se do të gjendet një formulë, duke nisur nga kandidatët. Ju sa po e thatë që Gjykuria ka një përkrahje më të madhe nga Athina, unë nuk e pash nga Athina zyrtare, pash nga nivellet të tjera më të ulta dhe më shumë në emër të trashëgimisë së Belerit apo të përfaqësimit të Omonisë dhe të Partisë së Drejtave të Njeriut. Gjithashtu, Tavua, dim gjithashtu se Tavua ka marrëdhënie shumë të mira me element majtas dhe djathtas në politikën greke, pavarësisht se nuk u shprehen, por e dim që ato kanë funksionuar vazhdimisht, marrëdhëniet e mira dhe shumë të mira të Tavus me politikën greke. Në këtë aspekt, besoj se kushdo që do zgjidhet, do të krijojë një shtensionim të situatës, në qoftë se do ta lëmë këtë shtensionim të situatës, se gjatë gjithë këtëve, ajo që unë ndoqa me shqetësim, ishte fakti i ngjeshjes, ose i injektimit të jashtëzakonshëm nacionalist për zgjedhjet në Himar, dhe e çuditshme ishte se Tavua na dilte një njeri i pranueshëm nga Shqipëria, ndërsa Gjykuria jo, ndërkohë që thamë që janë është e njëjta gjë. Por për pyetjen, unë besoj se do gjendet një formulë dhe mirë do bëhet, do gjendet një formulë për mirësimin e marrëdhënieve dhe në këtë drejtim duhet ndihmuar ajo që thash, çinjektimi i nacionalizmit, që në fund të fundit thash ka dy bartës
domethënë që provojnë negativisht këtë nacionalizëm, që është minoriteti grek në Shqipëri. Le të mos flasim për politikanët e minoritetit grek, sa ata gjithmonë janë mirë, dhe emigrantët shqiptarë në Greqi. Më ngacmove pak me këtë. Deputetët, politikanët e minoritetit grek janë gjithmonë mirë në Shqipëri. Jo, thashtë në përgjithësi, do më thënë, atyre nuk u hinë gjemë në këmë. Qartë. Se e thënë të gjë, për arsye se një mësus, për shumë, një mësus minoritarë, në qoftë se nuk mund të dalë këtë shprej vetë vetëm për arsye se rezikon nga balafakimi me nacionalizmin shqiptarë, ose një njëri që ka një firmë private, ose do më thënë, është detyruar që të fshihet, si të thuash, nga kjo balafaqim nacionalist, për arsye se a i do të avgojë, nuk do të di fare, a e të zëmë për shumë një tatimor, se që është panajot barka, ose një x tjetër. A i do vetë të difuz gjobën në emër të nacionalizmë, se kjo... A u nuk besoj se është ka që i theksuar, zoti barka. Jo, nuk e them... Edhe nuk do doja kur në fakt. Asu nuk e dua dhe nuk besoj që ndodhë, po them si me ndonë një minoritari thjesht. Si me ndonë, nuk do të kryoj të marri masa mbrojtëse. Dhe kjo gjë është dhja me e kegje, është si puna e autoqensurës që flisim në kohën e komunizmit. Me jam dakord. Pikërisht kjo gjë është shumë e rëndë dhe besoj se kjo gjë duhet ndihmuar. Po edhe migranti mendon kështu, se duhet mbrojtur. Se ka 500 gjëra që edhe migranti të mendoj keq në Greqi. Se edhe atje mediat, prandaj fola pak më parë, edhe atje mediat e kanë ngritur shumë, sidomos disa media, e kanë ngritur shumë atë sensin e anti-shqiptarizmit ose anti-Rama që përfaqëson anti-shqiptarizmin. Sido që të jetë. Shpresojmë shumë të çuhen gjatë tyre pas këtyre zgjedhjeve. Shpresojmë dhe unë për atë kontribuojmë, besoj se duhet të bëjmë thirrje që të kontribuojnë të gjithë për kësaj gjëje se askush nuk ka të mirë. Zoti Barka, faleminderit shumë, të urojmë mbrëmje të qetë. Mersi si gjithmonë. Gjithashtu. Pak minuta publicitet, do të rikthehemi, do të ndjekim procesin e numërimit.